Ambasadorja Yuri Kim doli nga rezidenca e saj me një marrëveshje në dorë, ku i kërkoi kryedemokratit Lulzim Basha ta firmos, pasi si pasaj në atë marrëveshje është de fati i Shqipërisë. Nëse ende nuk ka tym të barë dhe dakordësi të plot për marrëveshjen që mban në dorë për ambasadoren e SBA-s Yuri Kim, përgjegjësia është e miku të saj Lul Basha. So we've had another long and grueling day. Kemi pasur një ditë të gjatë. As you know, we met for 9 hours yesterday, made some good progress. Sikurse jeni në dieni, jemi takuar për 9 orë dhe kemi bër progres të mirë. We met again for another 9 hours today and made tremendous progress. U takuam gjithashtu sot për 9 orë të tjera dhe bëm progres të jashtëzakonshëm. As I said yesterday, in a negotiation, especially one that is this important, which is about the future of Albania. Sikurse e thash dhe dje, në një negociat që është kaq e rëndësishme për të ardhmen e Shqipërisë. Every party is required to give so that Albania can win. Çdo pal, çdo parti i kërkohet që të japë në mënyrë që Shqipëria të fitojë. Every party in fact gave. Në fakt çdo pal dha. Every party also gained. Gjithashtu çdo pal fitoi. The Albanian people can gain even more. Populli shqiptar mund të fitojë akoma më shumë. Every party gave, as I said, and I have to give extra credit to the ruling party. Çdo pal dha, por më duhet të jap merita të veçanta partisë në pushtet. We made clear that as the ruling party, they have certain advantages and therefore they have an extra responsibility to give more than the others. Ne bëm të qartë, si partia në pushtet, ata kanë privilegjet e tyre, për këtë arsye do të jepnin më shumë. And indeed, they did. Dhe në fakt, ata e bën. So I praise the ruling party for what they have done this evening. Kështu që e përgëzoj partinë në pushtet për atë që ata kanë bërë këtë mbrëmje. Merita më të veçanta ambasadori Kim i dha për Partinë Socialiste në të gjithë këto ditë negociata intensive. We have what could be a very good agreement. Ne kemi atë që mund të jetë një marrëveshje shumë e mirë. It is an agreement that would put Albania firmly on the path to EU membership. Është një marrëveshje e cila do ta vendosë Shqipërinë në mënyrë të patundur drejt antarësimit të saj në BE. It contains measures that address the concerns that were raised by ODIHR. Përmban masa të cilat janë adresuar, janë trajtuar nga ODIHR. It also contains some significant steps that were not recommended by ODIHR, but which would represent a step forward for free and fair elections in Albania. Përmban gjithashtu disa hapa domethënëse, të cilat nuk janë rekomanduar nga ODIHR, por gjithashtu do të shiheshin si një hap i rëndësishëm përpara për Shqipërinë. It is now time for the opposition, for the Democratic Party, for my friend Luli Basha. Ka ardhur koha për opozitën, për Partinë Demokratike, për mikun tim Luli Basha, to balance all the factors. Që të baraspeshojnë, të balancojnë të gjithë faktorët. And say yes for the Albanian people. Dhe të thonë po për popullin shqiptar. And say yes for Albania in Europe. Dhe të thonë po për Shqipërinë në Evropë. The ball is in his court, the future is in his hands. Topi është në fushën e tij, e ardhmja është në duart e tij. Thank you. Faleminderit. Kryedemokrati Lulzim Basha nga Selia Blu nuk dha një përgjigje të drejtë për drejtë për ambasadoren Kim. Shkurtimisht ai tha se ka vetëm një çështje të pazgjitur, pa thënë se cila. Është bërë progres drejt dakordësisë për administrimin zgjedhor. Ka mbetur një çështje pa zgjidhur. Dua t'i siguroj shqiptarët se opozita e bashkuar do të bëjë gjithçka për votën e lirë dhe të ndershme. Ju faleminderit. Në marrëveshjen e arritur Yuri Kim tha se janë dakordsuar të gjitha rekomandimet e OSBE-ODIHR-it. Dhe se kjo reform do të vendos vendin në mënyrë të patundur drejt antarësimit të saj në Bashkimin Evropian.